pritet ketë rrëth 120.000 ose pak më lartë pacient me diabet, vinë me komplikim për shambull në sy. Kohën e diagnostikimit? Ndarimi pak të diabeti është ndërse mundjet me të përhapura që prejkë miliona njerëz në botë, po sa është numri në Kosovë dhe si sindikon? Është smundje e cila po vije duke u rritur, ashtu po e ndjek trendin botror. Statistika zyrtare dihet që nuk ka, mirë po si mbas vlerësimit të organizatës botrore të shëndetësisë në rajonin ku kap edhe Kosova, vlerësohet jetë i ku 8% e popullatës. Edhe kjo do të thotë që me regjistrimin e fundit rreth 1.600.000 banor, diku pritet ketë rreth 120.000 ose pak më lartë pacient me diabet të diagnostikuar. Ndërsa, si mbas statistikave, e dim që rreth gjysma e tyre shtesë e kësaj 8% janë pacient cilët e kanë smundjen e diabetit dhe nuk e din që e kanë. Dhe më thonë, silën rreth këtyre simptomave që i përmenda, mirë po vazhdojnë edhe për disa vite të tjera për ta pas fundje dhe për të mos kërkuar ndihmën. Dhe nuk janë të rralla rastet kur ata vinë me komplikim për shambull në sy, me retinopati diabetike në kohën e diagnostikimit.